Diskriminimi dhe racizmi e ka shoqëruar gjatë komunitetin rom jo vetëm në Shqipëri, por edhe në vendet tjera të botës. Me qëllim ngritjen e zërit ndaj këtij fenomeni dhe për të promovuar imazhin pozitiv të tyre në vendin ton, erdhën 150 rinj nga e gjithë Evropa në kuadër të Tiranës, kryeqyteti evropian i rinisë. Për një javë e cila kulmoi me një festival, ata mësuan rreth situatës së këtij komuniteti dhe trajtuan anti-ciganizmin nëpërmjet muzikës, vallëzimit, grafitit dhe teatrit. Fokus i veçantë u kushtua dhe fuqizimit të grave rome. Një gjetje interesante, por ne ishin gjashmëri që gratë rome hasin në çështjet e tyre. Është gjithçka shumë e mirë pasi ne në këtë mënyrë kemi mundësinë që t'i adresojmë këto probleme. Jam shumë i lumtur që jam duke kaluar këtë ditë në Tiranë. Shqipëria është shumë e bukur dhe më pëlqejnë shumë këto evente. Të rinjtë erdhën në Shqipëri nëpërmjet Fire and Amenka, Roma Active Albania dhe Mbështetjes së Bashkisë së Tiranës.